Në kohën tuaj kur kemi qenë moshën tonë. Po. A e kthehet e robi si mas erës apo Po si do të jetë robi, a ka i bindjet vetëm një gjë? Pyll pa derra, ka thënë populli, nuk ka. Po, ka pas edhe nata sa dush. Por si tashi? Jo. Si ka mundësi do? Ky po. rast i Dash Sulës, domethënë, e kishim si kryeopozitar më më që mbështeteshim po. gjithë, sikur fliste atë se çka kishim ne, çka na dhinte në shpirt në jo, zemër, ne hop e thoshte ai. Në gjë. Në kohë që hop sot këta janë politikan pa parime. Këta janë politikan xhepi. Ku t'i leverdis atje shkon. Është si puna e qenit, ku ta ushqesh Atje shkon e bën gam gam, a kupton apo jo? Prandaj kështu është edhe edhe Sula. Për ne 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 për për brezin tuaj, për brezin tuaj e më vonë gjithnjë keq e më keq ashtu bë. A do ta marrim ne si shembull rastin e këtij si model, domethënë që ta kthejmë siç e kthejmë? Po s'është vetëm ky mor po. Jo, po janë shumë po pra. Sa sa parlamentar në këto vite kanë kaluar nga i krah nga tjetër. Me ça ftyre ai ka marrë votat e demokratëve, edhe pa pyet popullin fare, a kupton apo jo? Kalon në krahun tjetër. Në popullit, po, edhe ka vënë në gojë këtyre do po ja kam vënë këto. Kalon në krahun tjetër. A kupton ten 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 pa fytyrë më, ten pa fytyrë. Po e lëm pjesën komplet, gjithë kjo kastë politike. Bravo, edhe edhe kjo kastë politike e ka degjeneru këtë shtet. A kupton apo jo këtë organizëm shteti deri në qelizë që i thonë, janë janë degjeneru komplet. Është komplet tash kjo kastë politike që i ka hyp që në 90 në knena, e ka degjeneru. Na ka hyp, na ka hyp. Na ka hyp, e ka hyp popullit. Po mirë ja bën popullit. Mirë bën popullit. Bile ka pak. Po pse ja bën mirë? Po sepse aty në shkon e voton. Vehen rresht e shkon e jep votën. Këtë të dyja, këtë të treja. A, po, e pikërisht pra. E ajde po zgjedh thotë keqen më të vogël. Po pse more do zgjedh të keqen më të vogël? As njënën as tjetrën, e keqja është e keqe, e vogël e madhe është e keqe. Këtë na vjen. Prandaj kështu shkon kjo punë. A do ta marrim një shembull tepër? Pse pse e si model do e po lemi mi mi anë politikën, do nga ana njerëzore. Ky në gjë modele ke pas sa dush thash në këto vite, po ky është stër modeli. Stër modeli. Stër modeli. Ekselenti, po ekselenti fjall. Po, po. Edhe edhe një sharlatan me ner po të po e them hapur fare, më falni se jam edhe moshë kështu, po po tall bythën me këtë popull. Edhe i lumt. Hajt miru po. Po këtë këtë i lumt pse? Se hajde se po tall. E don, po po, e don. E do ky popull, po. Unë s'e du për vete.